brigjet e detit lagen nga valët. Te i brigjeve ngrihen rjeshta varkmalet. Përse mendohen këta male të lartë, ndërsa mëngjezi bie tutje mbi qadenjë. Një malësor po ecën në plaj, pushka e gjatë me qindra kilometra hije lëshon mbi dhe. Me pushkë në kranë, në male, pusha, ende shqiptari në këto vande, më të gjatë shtatin ja bënd të pushka, me gjithë se shpesh, jetën më të shkurtër ja bënde. Kështu ke ecur gjithmonë në Shqipëri, me një pushë të gjatë në dikëmbë të gjata, drejt mëngjezit, drejt liris, ecje ti, natën dhe terrin duke lënë mbrapa. Për një të shinjestrës të pushkës të ti, Shqiptari vështron dhe horizontet dhe korat, vërshëllime vetmuar e maljerit i dënon të shekuj të urnim kokat. Po vinë shokët, po vinë shokët, zderdhin medaljet si fusha luftrash. Vështro fushët e medaljeve, zderdhin medaljet si fytyrat e shokëve, që ranë në luftra, në shkrepat e maleve. Oh, këto fushat medaljeve. Kujtojmë detejat, kujtojmë lufrat, kujtojmë lufrat, zjarret partizane, të larkët, zjarret.
hirin djarëve prej kosh u ka shpëndar, por mbetën nga djarët këta lapidar. Në fushën e gjërët pa matë, vrapojnë gjurëmë të mbojnë gjurëmë të mpleksura bashkë, vrapojnë bashkë fushave të qeta, bashkë të mpleksura por si gërsheta, dhe mbi të gjitha, sundon mbi të tjera, gjurëmë e traktorit e fortë e gjërë. I shihni këta trungje të shkullur nga toka, si rindan udhës madhe? Që mundim është dashur për t'i shkullur o shok, duket si kur fushës i kanë djerë dhe mbalët. Vazhdojmë të shkullim ja kështu, deturinat para gjykimet e shkuar, ato si ju ishuj aty këtu, nga jeta e re janë rrethuar.